Turizmi malor në Kosovë së fundmi ka një trend më të mirë të zhvillimit. Drejtori i drejtorisë kufitare Perëndim në Gjakov, Nezmi Krasniqi, thotë se në vitin 2023 ka pasur shtim 100% më shumë të personave me shtetësi të huaja që kanë kërkuar leje për të vizituar bjeshket e Kosovës. Në 2022, duke u rrit në vazhdimësi këto vite, ne kemi pas dikon 3.124 persona, por këtë vit është 100% numri mai mal se i kem 4.966 leje që i kemi lëshu. Dhe më thonë për vitin 2023? Po, për vitin 2023, po. Realisht me krasu 2022 në 2023 jenë 1.855 persona më tepër. Pavarësisht numrit më të shtuar të turistëve në bjeshket dhe malet të Kosovës, Kolonel Krasniqi pohon se nuk është shënuar asnjë incident në zonën ku patrullon drejtoria kufitare Perëndim e Gjakovës. Shka është një sukses bukur i madh që ka tregu policia Kosovës se asnjë ankesë, tash 4.966 persona më të fut territorit Kosovës, mas me pas asnjë incident më të voglin, këtu e tregon se sa jemi të gatshëm të marrim rand dhe ligj marrë në territorit Kosovës. Patrollat e policisë në zonën e përgjithësisë tregova dhe më herët se kur i vërtetojmë në kërkesat e tyre e ju japëm leje, janë të autorizuar të dërgojnë patrollat në atë pjesë ku futen personat në fjalë. Ndërsa bjeshkatari Agim Idrizi thotë se pejsazhi i turizmit malor bën që vizitorët nga dita në ditë të shtohen. Turizmi malor i Shqipërisë dhe Kosovës ka hinë harta. Harta dhe gjithë kanë këto GPS Gaia që orientohen. Po, si do të qoftë, këtë sistemin e harta në pjesë shëtmi du të me pasë. Në të Kosovës jenë matë qasme, ka shtite të shënume, gjitha gati jenë shënume, edhe mënimi të në është se nuk kanë ditë për para. Për para nuk kanë ditë. Shë tash, mas luftës është pabesushme se sa shumë ka frekuentim nga gjitha moshat, edhe ata thujtë vinë në qifte, vinë në grupe, vinë tri, vinë plesë, burë gru, janë shumë të ngazlujme me bukuritë që shofin këtu. Në drejtorinë kufitare Perëndim në Gjakov pohojnë se bashkëpunimi mes Kosovës, Shqipërisë dhe Malit të Zi është i mirë dhe në rast të humbjes së kontaktit të njerëzve në bjeshk, menjëherë policët kufitar të këtyre shteteve reagojnë me qëllim të evitimit të incidenteve.